Akuzat e Gazbardhit për Xhibrakën duket se kanë përfunduar flusk sapuni, ndonë se provat ishin sheshit dhe vëllai kryeministrit pretendoi se lëviste me makinën e trafikantëve. Në fakt e gjitha ka qenë sa për show, pasi nuk ka pasur padinë spak. Pas akuzave, Gazment Bardhi doli me vrap në Facebook dhe publikoi të dhënat postare se kishte paditur Olsi Ramën në spak. Por në fakt nuk është e vërtet. Prokuroria e posaçme konfirmoi sot se nuk ka pasur padi. Bardhi thjesht ka dërguar një dokument që i vinte në djeni, por jo padi. Detajet u bën të ditura nga spak në vendimin që morën për të mos pranuar një padi të Olsi Ramës. Ky fundit paditi Bardhin për kallëzim të rrem, por sipas spak nuk ka pasur kallëzim dhe në këtë mënyrë nuk ka se çfarë të hetohet. Kjo është pranuar deri tani edhe nga Bardhi. Nuk është padituri, por dashakeqësi si mënyra më e mirë për të vrarë opozitarizmin. Në datë 29/3/2024, Gazment Bardhi i ka dërguar informacion spak për fillimin e hetimeve ndaj shtetasit Olsi Rama, me qëllim rihapjen e procedimit penal 335 fraksion 1. Pra dosja ekziston dhe provat janë në prokurori. Nuk regjistrohet kallëzim i ri në regjistrin e veprave penale, por merret vendim për heqjen e pezullimit ndaj procedimit 335 fraksion 1 që ekziston. Këtë e kupton kushdo që do të kuptoj, dhe qëllim nuk ka tjetër vetëm mbrojtjen e Edi Ramës dhe Olsi Ramës, shprehet Bardhi. Por pse Bardhi nuk e paditi Olsin? A ishte Bardhi ai që e akuzonte si kreun e Xhibrakës? Në fakt lepuri flet diku tjetër, te pazaret në Kuvend dhe alianca Rama Berisha. Pak ditë më parë Lindita Nikolla pas një kërkese të Bardhit, aprovoi kthimin në grup të të gjithë të përjashtuarve nga Basha. Bardhi la jashtë vetëm Berishën, por ka një kërkesë të dytë për rikthimin e tij dhe me gjas do të pranohet. Dhe duket se ky është pazari i radhës.